Jo, Florian, ti do vish, do mos, në me në bashkohë të ti, e do vish në shpi, ti në shpi të mande. Në në kur më në vishë unë me zi e presë, në të betohën me zi falimdisi, që më ke martë prendën në ke këdhu të hanën, atë kujtohet? Po, më kujtohet, po, ku të vishë këtu në patohë, do të... Kur mund të vi nën, veç më lëni. Po që nesër Klodian, ata me zi po të presin. Kur nesër, kur mund. Që nesër mund të nisësh dhe të shkosh kur... në qytetin ku jeton nëna që mos i bëjnë publike patos, të gjitha vendet. Kur të shmund nisëm se u dit me zi për të lutem. A më çu son? Ka kemi shumë emocione, edhe un kam shumë emocione. O deta të falenderoj o deto. Lëre o detën, foli nënës. Nën, faleminderit nën. Di do të jesh gjithmonë është, nuk du me gjikuje që për mua je nëna më mirë në botë. Sa po të mbaroj emisioni me njerë, do t'i vëmë dispozicion që edhe të flisni me Klodianin. Jepja numërin tim të Klodianit. Më japi dhe Klodianin numërin e ti. Ta jep me... Pa tjetër. Me shpirt në mbaroj emisioni se me zihëm të... Me zihëm pret, me zihëm pret. Po më thonë mbyllë emisioni se duat i iki. Unë njësër, njësër do të shkojnë, do t'i marrë leja ty ku jetoj, do t'i marrë leja të lutëm lani me shku, se me di se shkojnë, me di se flejson të tironë e një. Do një të shkojnë, të besoj, të besoj, kush do të ta bënte këtë veprim, në momenti që do gjente nënën, do vraponte me vrap për t'atakuar. Ndërko, nuk e di nëse do manzirësh dhe njerë bashkëshorte në telefon. Jo djerë, po, jo djerë, a do me t'arë të marrë tash të tiranë? E? A do të di që sot të marri? Hajde që sot lutëm, hajde, bërë në të mosin, hajde, se me zeprës. Më falë dhe të më të martë. Hajde, në... Atere, pas kujntave do t'japim detajt adresën që të niseni për në Tiranë, dhe po ju mund të niseni në Tiranë, edhe ne jemi drejt fundi për të rrugë programin.